Përshëndetje nxënës, mësimi për ditën e sotme në lëndën e matematikës për klasën e 10 kemi dy tema. Tema e parë është fuqia me eksponent 0, negativ dhe thyesor, dhe tema e dytë është fuqitë algebrike. Pra në temën e parë ne dhe njëherë do të përsërisim pak fuqitë numerike dhe më pas do t'i lidhim vetitë e fuqive numerike, do t'i lidhim me fuqitë algebrike dhe do të zgjidhim dhe situata problemore nga më të ndryshmet. Atëherë fillimisht mësimin e ditës së sotme po e fillojmë me një përsëritje të thjeshtë. Atëherë nëse ne do të kemi dyshi i cili është duke u shumëzuar 4 herë me vetveten, ne këtë mund ta paraqesim si një fuqi. Pra, ku baza është dyshi, është ai që po shumëzohet dyshi 4 herë me vetveten, dhe eksponenti është sa herë është duke u shumëzuar ky dysh me vetveten. Pra, kjo shumëzimi 2 herë 2 herë 2 herë 2 do të paraqitet në trajt fuqie si dyshi në fuqi të 4, ku baza është dyshi dhe eksponenti është 4. Pra, si tham që baza ishte numri që është duke u shumëzuar me vetveten, ndërsa 4 është sa herë ky numër po shumëzohet me vetveten. Atëherë, ne dim të shumëzojmë dy fuqi me baza të njëjtë. Pra, në këtë rast, unë do të shumëzoj dy fuqi numerike. Fuqia e parë është dyshi në fuqi të dytë, i cili po shumëzohet me dyshi në fuqi të 7. Ne, po përpara se të gjejmë rezultatin, se sa del, do të bëjmë dhe njëherë ripërsëritjen e rregullit. Kur shumëzojmë dy fuqi me bazë të njëjtë, fuqia, do të thënë që është shumëzimi këtyre dy fuqive, ka po atë bazë, ama eksponenti i saj do të jetë me mbledhjen e dy eksponentave të fuqive të mparshme. Pra edhe njëherë, e kemi baza 2 tek e para, eksponenti 2. Baza tek tjetra është 2, eksponenti është 7. Atëherë rezultati do të jetë po me bazë të njëjtë, pra në këtë rast është dyshi, dhe eksponenti do të jetë sa shuma e dy eksponentave të bazave të cilat janë duke u shumëzuar. Pra 2 plus 7, kjo është e barabartë me dyshin në fuqi të 9. Kalojmë tek një veti tjetër, kemi 6 në fuqi të 4 e pjesëtuar me 6 në fuqi të 8. Këtë mund ta shnojmë, pjesëtimin mund ta zvendësojmë me një vit thyesore. Pra kjo është 6 në fuqi të 4 e pjesëtuar me 6 në fuqi të 8. Pra kemi bazat i kemi të njëjta, atëherë kur kemi bazat të njëjta, kemi dhe pjesëtim, fuqia që është rezultat do të jetë po me atë bazë, ama eksponenti saj do të jetë si rezultat i zbritjes së dy eksponentëve. Pra kjo është e barabartë me 6 në fuqi 4 minus 8, jo 8 minus 4, pra 4 minus 8, dhe është e barabartë me 6 në fuqi minus 4. Nëse neve nuk duam ta lëmë me eksponent negativ, neve dim se si ta kthejmë atë në eksponent pozitiv. Pra kjo është një pjesëtuar me 6 në fuqi të 4 nëse duam ta kthejmë me eksponent pozitiv. Kalojmë dhe tek tjetra, nëse kemi dyshin në fuqi të 3 e shumëzuar e gjithë kjo, më falni, e ngritur dhe kjo në fuqi të 2, atëherë kjo është e barabartë me dyshin në fuqi 3 herë 2 ose dyshi në fuqi të 6. Atëherë ne përsëritëm pak fuqit numerike, mirë po këto fuqi numerike i referohen disa rregullave. Atëherë ja ku i kemi gjitha rregullat, pra me x unë kam shënuar të gjithë numrat real, mund të jetë çfarëdo lloj numri. Nëse kemi x i shumëzuar me anë, pra x-i në fuqi a e shumëzuar me x-i në fuqi b, kjo është e barabartë me x-i në fuqi a plus b. Pra baza është e njëjtë, vetëm mbledhim eksponentin. Kur kemi pjesëtim, po baza do të jetë e njëjtë, vetëm do të zbriten eksponentët a minus b. Kur kemi x-i në fuqi a i cili ngrihet në fuqi b, kjo është e barabartë me x-i në fuqi a herë b. Kur kemi x-i në fuqi 0, kjo është e barabartë gjithmonë me 1, çfarëdo lloj numri të jetë x-i. Kur kemi x-i me eksponent negativ, nëse ne duam ta kthejmë atë me eksponent pozitiv, kjo është një pjesëtuar me x ndaj m. Dhe kemi rënja me tregues m e x-it, kjo është e barabartë si x-i në fuqi 1 ndaj m. Pra nëse neve do ta kishim për shembull rënja e x-it, që i bie është rënja katrore, kjo është e barabartë me x-i në fuqi të 1/2. Ose nëse do ta kishim rënja me tregues 3 e x-it, kjo është e barabartë me x-i në fuqi 1/3. Dhe e kemi përgjithësuar rënja me tregues m e x-it
është e barabartë me x në fuqi 1 ndaj m. Atëherë, mirë po ne vetit e fuqive i përdorim edhe tek shprehjet algebrike. Pra, të gjitha këto veti të fuqive, kur tham që ne x-in e merrnim një numër, ne x-in mund ta kemi edhe një shkronjë. Pra, në këtë rast, vetit e fuqive çfarë bëm, i implementuam tek shprehjet algebrike. Dhe shprehjet algebrike i gëzojnë të gjitha vetit e fuqive. Atëherë, ja pa humbur kohë, mësuesja do të zgjidhë disa shembuj. Nëse kemi 3x në të 5 e shumëzuar me x-in në katror. Atëherë ne do ta reduktojmë këtë. Kjo është si koeficienti numerik, patjetër që do të jetë dhe atë e lëmë vete. Pra kjo është 3 e shumëzuar. Me që ne i kemi bazat e njëjta dhe kemi shumëzim, çfarë do bëjmë? Do të mbledhim eksponentët. Pra kjo është herë x në fuqi 5 plus 2. Kjo është e barabartë me 3x në fuqi të 7. Kalojmë tek një shembull tjetër. Kemi 10y në të 6 dhe pjesëtuar me 5y në katror. Zvendçoj në këtë rast pjesëtimin që janë me vijën thyesore. Atëherë, kjo është 10y në të 6 që e kemi lart në numërues dhe në emërues kemi 5y në katror. Mundohemi që të thjeshtojmë aty ku është e mundur. Në këtë rast patjetër që është e mundur, 10 me 5 mund të na thjeshtohet dhe të na ngelet 2. Atëherë, me që kemi pjesëtim, bazat e fuqive janë të njëjta, çfarë bëjmë? Zbresim eksponentët. Kjo ngelet si y me eksponent 6 minus 2 ose 2 herë y në fuqi të 4. Kalojmë më poshtë, nëse do ta kemi a në fuqi të 3 e gjitha e ngritur në katror, kjo është e barabartë me a në fuqi 3 herë 2 dhe është e barabartë me a në fuqi të 6. Kalojmë disa shembuj të tjerë. Nëse kemi 2a në fuqi minus 4, na kërkohet që ne këtë ta kthejmë me eksponent pozitiv. Kjo është e barabartë me 1 përmbi 2a në fuqi të 4. Atëherë, në këtë rast, këtu mësuesja ka përdorur një veti. Nëse keni, supozojmë a herë b e gjitha në fuqi m, kjo është a-ja në fuqi m e shumëzuar me b në fuqi m. Pra, kemi 2 herë a. Pra, edhe 2-shin e kam ngritur në fuqi të 4, edhe a-n e kam ngritur në fuqi të 4. Pra, është 1 përmbi 2-shin në fuqi të 4 herë a në fuqi të 4. 2-shin në fuqi të 4 është 16. Pra, është 2-shi që shumëzohet 4 herë me vetveten, që është 16. Pra, kjo ngelet 1 përmbi 16 herë a në fuqi të 4. Kalojmë në një shembull tjetër, po nëse neve do ta kishim 5 herë a e ngritur në fuqi 0. Çfarë do lloj numri apo shprehje algebrike që të jetë të ngrihet në fuqi 0, rezultati gjithmonë do të dalë 1. Pra, kjo do të jetë 1. Kalojmë në disa situata ku neve na kërkohet, pra në disa situata ushtrimesh, ku neve na kërkohet që ta paraqesim më thjesht. Atëherë, ja ku jemi, kemi një ushtrim të tillë, 8a në fuqi të 6 e shumëzuar me rrënjën e 2-shit a në fuqi të 4 dhe këto që ndrojnë lart në numërues, ndërsa poshtë në emërues kemi 2a në fuqi të 2. Atëherë, mësuesja fillimisht ka marrë dhe kam paraqitur më thjesht lart një herë në numërues dhe më pas, duke përdorur vetit e fuqive, kam arritur që ta thjeshtoj rezultatin edhe me emëruesin poshtë. Atëherë, fillimisht, me që ne dim që në fillim duhet të kemi shumëzimin për sa i përket koeficientëve numerik dhe në pas të kryejmë shumëzimin e fuqive, kur ato i kanë bazat e njëjta. Pra, fillimisht, mësuesja ka shumëzuar 8 herë rrënja e 2-shit, që rezultati do të ngelet vetë 8 rrënja e 2-shit, dhe në pas kam shumëzuar me që a-ja në fuqi të 6 shumëzohet me a në fuqi të 4, patjetër që shumëzohen, dhe ne mund ta reduktojmë këtë duke përdorur vetit e fuqive, sepse këto i kanë bazat e njëjta. Me që i kanë bazat e njëjta, kanë dhe shumëzim, neve kemi të drejtën që të mbledhim eksponentin, pra fuqia, rezultat i shumëzimit të këtyre dy fuqive, ka po këtë bazë, pra bazën e ka a, ama eksponenti i saj do të gjendet si rezultat i mbledhjes së dy eksponentave të të dyja fuqive. Pra, ja ku e kemi shënuar, a në fuqi të 6 herë a në fuqi të 4, ja këtu e kemi reduktuar. Pra, jemi përsëri tek 8 herë rrënja e 2-shit, herë a në fuqi të 4 herë a në fuqi të 6 do t'i mbledhim, pra kjo ngelet a-ja në fuqi 6 plus 4 ose a-ja në fuqi të 10.
Aty ku është e mundur që ju të kryeni reduktimet, i reduktoni, pra keni teta me dyshin reduktohen dhe ngelet 4, pra i kemi thjeshtuar me 2 pjesëtuesi më i madh i përbashkët midis tetës dhe dyshit është vetë dyshi dhe ja ku i kemi thjeshtuar dhe lart në numërues më ngelet vetëm 4, pra 4 rrënja e dyshit her a në fuqi 6 plus 4 që thamë kemi a në fuqi të 10 e pjesëtuar me a në katror. Mirë po ne me që kemi pjesëtim, po pjesëtojmë 2 fuqi me bazat njëjta, atëherë ne patjetër që do të zbresim eksponentët. Atëherë kjo është 4 rrënja e dyshit her a në fuqi të 10 minus 2 që do të thotë është 4 rrënja e dyshit her a në fuqi të 8. Pra ne e paraqitëm në trajtën më të thjeshtë. Më thjeshtë se kaq nuk ka. Kjo është trajta më e thjeshtë. Kalojmë më poshtë, neve kemi dhe situatë problemore, pra si kjo situatë aty në librin tuaj keni shumë situata të tjera, pra u kërkohet që të zgjidhni ekuacionet. Atëherë, nëse keni dyshi i ngritur në fuqi të dytë dhe më pas e ngritur në fuqi x, më shumëzohet me dyshin në fuqi 3x dhe e barazojmë me 32. Atëherë tek zgjidhja e ekuacionit do të thotë që neve do të gjejmë vlerën e x-it se sa është ajo. Atëherë këtu përsëri për ta zgjidhur patjetër që neve do të zbatojmë vetitë e fuqive. Kemi dyshin në fuqi të dytë e gjitha në fuqi x, është kjo vektia këtu. Pra çfarë do të bëjmë? Do të shumëzojmë eksponentët. Pra kjo është 2, pra baza 2 dhe e ngritur në fuqi 2 her x ose 2x. Më pas kemi shumëzuar me dyshin në fuqi 3x baraz me 32. Atëherë po të shikojmë bazat, neve i kemi të njëjta, pra bazat i kemi 2, kemi shumëzim, kemi të drejtë që të mbledhim eksponentët. Pra kjo është dyshi në fuqi 2x plus 3x. Dhe vetë dyshi në fuqi 2x plus 3x është dyshi në fuqi 5x. Dhe dyshi në fuqi 5x neve do ta barazojmë me 32-shin. Kujdes, 32-shi dhe në këtë rast ne do ta paraqesim si një fuqi me bazë 2. Atëherë 32-shi si një fuqi me bazë 2 është dyshi i cili shumëzohet 5 herë me vetveten. Pra 32-shi si një fuqi është dyshi në fuqi të 5. Pra nga njëra anë neve kemi dyshi në fuqi 5x dhe nga ana tjetër kemi dyshi në fuqi të 5. Atëherë kur kemi bazat edhe të anës së majt edhe të anës së djathtë kemi të njëjta dhe midis tyre ka barazim, ne kemi të drejtën që të barazojmë eksponentët për të gjetur vlerën e x-it. Pra edhe një herë, bazën edhe anës së majt dhe anës së djathtë neve kemi të dyja të njëjta. Pra 2 në anën e majt, 2 në anën e djathtë. Tjetër çfarë kemi? Kemi 5x, kemi x, thamë kur i kemi bazat e njëjta, kemi barazim, çfarë do të bëjmë? Do barazojmë eksponentët. 5x është eksponenti i anës së majt, 5 është eksponenti i anës së djathtë. Barazojmë 5x i barabartë me 5. Do të thotë që vlera e x-it është e barabartë me 1. Atëherë ky ishte mësimi për ditën e sotme. Neve sot arritëm që të përsërisnim edhe një herë vetitë e fuqive, edhe për shprehjet algebrike dhe jo vetëm për numrat, dhe duke ditur këto fuqit, vetitë e fuqive, më falni, për sa i përket shprehje algebrike, ne arritëm që të reduktonim shumë prej tyre dhe t'i paraqesnim në trajt më të thjeshtuar. Gjithashtu ne arritëm që të zgjidhnim edhe ekuacione, pra ku na kërkohej që në këtë rast që të gjendej vlera e panjohurës. Kaq për ditën e sotme, ju uroj një ditë të mbarë.